historike kulturore shqiptare. Fton njerëzit të shojnë artin dhe kulturën si themelin e një shoqërie tolerante, dinamike dhe të shëndetshme. Ne preferojmë të sfidojmë nocionet konvencionale të njerëzve për botën ku jetojnë, duke i frymësuar ata të ndryshojnë status quo-n nëpërmjet mendimit kritik dhe veprimit qëllimplot. Në larmin e projekteve tona, ne inkurajojmë punën kolektive si një mënyrë për të përfshirë me të njohurën dhe të panjohurën dhe mund të sojmë platforma takimi ku njerëzit mund të krijojnë dhe ndërtojnë komunitetet më të mira. Lakshin inkurajon dhe ndërmjetëson bashkëpunime dhe shkëmbime eksperiencash shumë kulturore dhe internacionale. Ne besojmë në fuqinë e individit dhe grupeve për të përmirësuar Shqipërinë, Ballkanin dhe botën. Përfshihu. Gjej Laksh në www.laksh-al.org. Përmirëso veten, përmirëso botën. Laksh.